بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ما يمنع الله تجيت مشيش متمشير وسط فلندرم الله زوت كريوس نبوترا ميرسيت بكيمة دمشيراتي شوف مداشرينتي ودرغوينتي محمد صلى الله عليه وسلم si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e kiametit. Allahu xhel xhelalu, lutem o Allahu Zot, të lutemi ty o Zot me emrat e tu të bukur dhe atributet e tua të larta, që ta bësh këtë takim për atyre takimeve që mbi të derdhet mëshira jote, njerëzit në të përjetojnë qetësi shpirtërore, për atyre takimeve që mbulohen nga melaiket dhe për atyre takimeve që kush prezanton të ti për menda ti ku jeti, dhe për atyre takimeve që kush qohen njerëzit për tyre, një zëtërët në qëllë i qohen një se Zotu a ka falë gjunahet, gjitha të kësia që i keni pas, Allahu u a ka këtyn se vape, qofshim për këtyre njerëzve. Allahu në e mund soft, ditë në kiametit jemi me pejgamberin a.s. ashtu si që në e ka mundësu në jetë në kësaj bote, jemi me jetën e tij dhe me ditët e tij sallallahu alaihi wasallam. Sot me shpresën e Zotit do të ndalemi në një nga ngjarjet e mëdha të vitit të tretë të Hijretit. Normalisht viti i tretë i Hijretit kishte brenda shumë ngjarje, po më të theksuarat janë kjo që ne do të trajtojmë sot dhe ndoshta do të na marrë edhe kohë tjetër prap, pasi të bëjmë edhe një analizë. Edhe një ngjarje tjetër cilën ne do të trajtojmë, po nuk është, si më thënë, në madhështinë e kësaj ngjarje cilën ne do të trajtojmë sot. Sot me shpresën e Zotit do ndalemi në ngjarjen e Uhudit, ose në luftën e Uhudit. Një luftë e cila e kishte zanafillën nga ngjarja e Bedrit, që do të thotë Mekasit nuk mund të rrinin në rehat, ndërkohë që brezi më i fuqishëm dhe më i fortë dhe më kundërshtarët dhe më armiqt e pejgamberit alayhis salam dhe le të themi kryesia e udhëheqjes përveç njërit prej tyre, si më thonë brezi më i fortë, brezi më i fuqishëm i tyre, domethënë kishte lënë kockat në Bedër. E si pasoj, nuk mund të jetonin ata kaq të qetë, e ta kalonin punën kaq të qetë. Për këtë arsye, i bën të gjitha sebepet njerëzore për të marrë hak, siç do të vi inshallah ta'ala. Dhe ndërkohë në Medinë, situata ishte shumë e qetë, situata në Medinë ishte shumë e mirë, ndërkohë që vinë haberet, pra vinë lajmet, se në Mekë po përgatitet diçka, po zien diçka. Dhe muslimanët me të marë lajmin, pejgamberi sa sem jep, si me thënë, alarmin, atë ditë kër i ka ardhë lajmë ka qenë Kuba, dhe nga Kubaja ka dhenë alarmin, ka thënë përgatituni për luftë, ka dhenë sinjalin. Dhe njerëzit janë përgatit sërish, pavarësisht se një vit kishte që kishte ndodhë tjetra. Lufta e ka marë emrin, lufta e Uhudit, sepse ka ndodhur pikërisht në malin e Uhudit, ose rrëz, ose afër malit të Uhudit. Për këtë arsye është ka marrë këtë emër. Uhudi është një nga malet e Medinës, për cilin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, Uhudun min xhibalil xhenne. Uhudi është prej maleve të xhenetit. Dhe ka thënë për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Uhudun xhebelun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhudi, pra mali Uhudit, është një mal që na do dhe e duam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë për të gjithashtu, kur ishte një ditë mbi të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri, Omeri dhe Osmani. U trondit Uhudi, lujti prej venit, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që i bjerë me dorën e tij të bekume,
3 herë dhe i thot Uthbut Uhud fa inna alejka nëbijun o sidikun o shahidan. Qetësohu Uhud se mbi ty sot është profeti, është sidiku Ebu Bekri dhe dy dëshmorët, pra Omeri dhe Othmani radiallahu ta'ala anhum. Uhudi është përmend në dy hadithe interesante. Hadithin që nxit për faljen e xhenazës dhe shoqërimin e xhenazës dhe hadithin e qenve. Ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, ai njeri që e fal një xhenazë dhe e shoqëron derisa të varroset dhe të mbarojë zvarrosuri, merr tek Zoti shpërblimin e dy qiratëve. Kanë thënë ç'është qirat, ka thënë samali i Uhudit me sevape. Samali i Uhudit me sevape dhe shpërblime. Dhe ka thënë për mbajtjen e qenve në shtëpi, ai njeri që e mban një qen në shtëpi pa arsyetim, i bien nga sevapët çdo ditë një qirat. Samali i Uhudit, sevapi i shemben çdo ditë. Nërsa ai njeri i cili thjesht fal xhenazën, por nuk e shoqëron derisa të varroset, ai me shpërblimin e një qirati, pra sa një mal Uhudi. Dy qirate sa dy male Uhudi. Mali i Uhudit është afërsisht 5 kilometra nga xhamia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është afërsisht e ka të perimetrin 7 kilometra, është i gjerë afërsisht tek 3 kilometra dhe e ka lartësin më të lartë 350 metra. E ka marrë këtë emër Mali i Uhudit, thuhet se e ka marrë këtë emër sepse është vargmal shumë i gjatë, ka një shkëputje, pastaj është Mali i Uhudit. Si me thënë mali tek, nga fjala ehad, Uhud. Pra mali tek, mali i vetëm, ose i vequar. Ka një opinion tjetër që thotë, a mali kat arab të hershëm të Palestinës, një fisi tyre, janë vendosur në Medine, dhe i pari i tyne ka pas emrin Uhud. Dhe prej ti e ka morë emrin Mali i Uhudit. Dhe ka një mendim tjetër që thot fjala o emri Uhud, pra i Malit Uhud, vjen nga fjala Ehad. Zoti është një. Pra nga njëshmëria e Zotit, si më thënë Mali i Teuhidit, Mali i njëshmërisë e Zotit. Mund t'jenë gjitha të sakta, po nuk është fort bazike kjo temë për cilën ne po flasim sot. Vim tek ngjarja e Uhudit. Siç e tham, shkaqet e saj ishin fetare, sepse bëhet fjalë këtu tani për përballjen mes dy feve, fes islame monoteiste dhe fes idhujtare pagane. Pra çfarë çojnë këtu? Cilat ishin arsyet? Arsyeja e parë ishte fetare, sepse për herë të parë kishin po bëhej përballje fetare. Po pse ajo e Bedrit? Ajo e Bedrit nuk ishte e mirëfillt. E Bedrit nuk ishte e mirëfillt. E Bedrit u nisën për gjë tjetër, doli gjë tjetër, pastaj u bë luftë. Kurse këtu bëhet fjalë për luftë mirëfillt. Shkak tjetër ishte nga shkaqet e tjera ishte shkaqet sociale, që do të thotë nuk kishte shtëpi në Mekë që mos ishte e prekur nga lufta e Bedrit. Dhe ishin dëmtuar ata, do më thonë, dhe ishte një nga shkaqet. Një nga shkaqet ishte shkaktari ekonomik. U dëmtuan, sepse ato në Bedër, çfarë bën? Morën me vete gjithë pasuritë e veta dhe i vendosën ku? Në fund të ushtrisë. Me qëllimin, pse e bën këtë? Sepse duke menduar që gjithë pasuria është mbrapa, njeriu nuk dorëzohet dhe nuk kthehet mbrapsh. Kështu që do të luftoj se do të mbrojë dhe pasurinë e tij. Mirë, po i humbën gjitha. I humbën jetën, humbën luftën, humbën pasuritë dhe humbën njerëzit që u zonë robër.
shkak tjetër ishte arsyeja, një arsye tjetër ishte arsye politike. Ra reputacioni i Mekasve, i Kurejshitëve ndër njerëz. Dhe u rrit reputacioni i Islamit dhe i muslimanëve. Vetëm me ngjarjen e Bedrit, zëri i Islamit pothuajse shkoi gjithë nga dyshën arabik. Dhe ishte Islami dhe pranimi i Islamit një nga bisedat e ditës dhe temat e ditës, sepse njerëzit janë gatuar në atë formë që ndjekin më të fortin. Njerëzit pasojnë më të fortin. Kur ka ndodhur, thamë, ka ndodhur në vitin e 3 të Hijxhretit dhe ne e kemi trajtuar këtë më herët. Çfarë përgatitje bëjnë idhujtarët për këtë ngjarje? E para gjë, mbajnë për këtë ngjarje karvanin. Të gjithë pasurinë që kishte karvani, për kë karvan bëhet fjalë? Karvanin e Ebu Sufjanit që shpëtoi, ndërkohë që po bëhej luftë në Bedër, karvani shpëtoi i gjithë. Ebu Sufjani i drejtohet Mekasve dhe ju thotë, si mund të përfitojmë ne pasurinë nga ky karvan, ndërkohë që për këtë karvan janë vrarë njerëzit tonë, kështu që gjithë karvani do të mbetet, si më thënë, kapital për luftën. 2. Hapën derën e rekrutimit dhe vullnetarizmit, që do të thotë çonin njerëzit në përfise për të kontribuar dhe për të sjellë të rinj. Për të kontribuar me para, për të kontribuar me kuaj, për të kontribuar me shpata, për të kontribuar me harqe, për të kontribuar me gjithsa çfarë ishte e mundur. Dhe rezultati i gjithsaj doli, numri i luftëtarëve të tyre ishte 3.000 ose 3.000 e sa, numri i atyre që kishin mbrojtje të mbrojtur parzmore ishte 700, numri i kuajve ishte 200 dhe numri i deveve 300. Ndërsa muslimanët, numri i tyre që pra prezantuan luft ishte 1.000, kuaj thuhet se ka qenë 1, vetëm një kalë, ndërkohë që ka një transmetim që thot 50, po Ibn Hajeri thot nuk është i sakt, ka një mendim që thot kanë pas 50, edhe ndër këta kanë qenë 300 të armatosur, pra kanë qenë me parzmore, të mbrojtur me fjalë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam përpara se pra ishte dhënë alarmi në Medinë se duhet më përgatit për luftë, sheh një ëndër. Thot, qohet në mëngjes dhe thot, pash një lop që u therë, Zoti e boft hajër. Pash një lop që u therë, Zoti e boft hajër. Thot, e pash vetën time në një vend të mbrojtur, e vendi i mbrojtur është Medinja. Dhe pash një cifël në shpatën time, thot, do të preket dikush ose do të vritet dikush nga familja ime. Kur muslimanët morën vesh dhe informohen se në Mekë ka fillu lëvizja drejt Medinës, pejgamberi sa se mblodhi, le të themi, të rinjt edhe burrat e Medinës në një vend të gjithë. Edhe ju thot, çfarë mendoni? Dhe ju atregon edhe njëherë ëndrën dhe ju thot, lo enëna e kamna bil Medine, si kur të rinim Medine, mos të dilnim prej saj, fejnde halu alejna, katelna hun gjemian, nëse futen në qytet, gjithë ne luftojmë. Thot, njëri prej njerëzve që ishin prezent, o pejgamberi Zotit, ma dëkhalu el medinët e wa nahnu fil gjahilije, nuk janë fut medinë kur kemi qenë jo musliman, e jo më t'i lejma ta të futën medinë. Po kjo është rasti dhe mundësia që Zoti i madh po na e sjell, le të dalim dhe të përballim me ta jashtë medinës.
normalisht prezent kishte edhe shumë të rinj. Edhe të rinjt ishin të këti mendimi, pra ensarët, muhaxhirët, dhe shumë të rinj ishin me këtë mendim. Burrat e moshuar, pejgamberi alayhis salam, ishte me mendimin që t'i presim Medinën dhe të bëjmë luftë guerrile. Çuditërisht këtë mendim e mbështet fuqishëm dhe Abdullah ibn Ubej ibn Seluli, koka e munafikëve të Medinës. Edhe ai thot, unë mendoj që luftën duhet ta bëjmë guerrile në Medinë. E keni të qartë pse thoshte ai kështu, besoj? Lufta guerrile nuk merret vesh se kush po lufton. Ishte i mbrojt ai në nifakun e tij. Pejgamberi sa sem po thoshte në Medinë se kishte parë ëndrrën. E pash veten time në një kështjell të mbrojtur dhe tha e komentova Medinjen. Në momentin që pejgamberi sa sem pa që kishte diskutim dhe pjesa më e madhe dëshironte që dilnin jashtë Medinës për ta pritur armikun, i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Ash-shanu shanukum, boni si doni, s'ka problem. Si ta shihni ju? Si ta shihni ju, sepse s'kishte shpallje se si do të punohet. Si ta shihni ju?" Futet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shtëpi, vesh parzmorën, bëhet gati për luftë dhe del jashtë. Ndërkohë që pjesa e pleqve i kishin orientuar njerëzit dhe i kishin thonë, ju po e ktheni pejgamberin sallallahu alajhi wasallam nga mendimi i tij, s'është normale kjo. Edhe pothuajse kishte rënë qetësia dhe i thanë kur doli jashtë, thanë pejgamberi i Zotit, nëse ti e sheh atë që të e pet arsyeshme, vazhdoje se ne do të ecim me mendimin tënd. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk bën që një pejgamber kur vesh parzmorën e tij të luftës ta heqi pa luftë. Kështu që përderisa unë jam vesh, atëherë le të bëjmë përgatitjet dhe të nisemi. Dhe kështu veprum. Nisen drejt Uhudit. Rrugës, pra nga xhamia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam deri në Uhud, sot është bërë një rrugë, quhet Shari Melik Fehd, rruga e mbretit Fehd. Rruga e mbretit Fehd është pothuajse rruga që ka ndjek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nga xhamia e tij deri në Uhud. Mos e shih sot ti se si është afru distanca për shkak të ngritjes nivelit, po faktikisht ajo i ka majt ata orë të tëra, sepse kanë ecë kodër mas kështu, kopsht mas kopshti e kështu me radhë. Në rrugëtim e sipër ndodh sprova. Abdullah ibn Ubej ibn Seluli hedh llafin dhe thot, ne nuk mund përballemi me ata, është situatë rrezikshme, vdekja është e sigurt, ndoshta po dalim kot, si të shifte njerëzit. Dhe i bashkangjitet Abdullah ibn Ubej ibn Selulit 1/3 ushtris. Pra 1/3 ushtris kthehen mrapsh. Ndërkohë që kur qëllonte që kalonin thot në kopshtet e munafikve, pleqt e tyre gjunin në gur. Pleqt e munafikve, prindrit e tyre, ju gjunin në gur ushtris muslimane. Thot, ndër njerëzit që po ndiqte munafikët ishte Abdullah ibn Haram. Abdullah ibn Haram është baba i kujt? I Jabirit. Kënë gjo Jabir ibn Abdillah? Jabir ibn Abdillah. Abdullah ishte i jati i ti. Dhe kuj që po ndiqte munafikët dhe sa i zunë mi i ven, pushun ata, ta o njerëz. A si friksoni Zotit? Si e leni pejgamberin a.s. Ose ajde luftoni, nëse s'keni mundësi luftu të paktën në mbroni krahët nga mrapa. Dhe ata që e injorun tërsisht dhe për të Zotit zbriti Kur'an. Qile lehum, ta'alu qatilu fi sabilillahi o idfa'u. Qalu law na'lamu qitalan, lattaba'nakum. Ata u përgjigjen, po të ketë luft, atje do të na kishe. Po të ketë luft, atje do të na kishe. Dhe thojshin me njëni tjetrin, kur iku ky, do të ketë katlun u la kital, do të ketë vrasje dhe nuk do të ketë luft. Dhe më thonë është e sigur të humbja.
e rëndësishme, pejgamberi sa sem arrin në Uhud. Uhudin e len mas shpine, vetë vendoset jashtë teritorit të Uhudit, ju përcakton vendet sahabëve se si duhet të orientohen dhe zgjedh 50 shigjetarët më të mirë dhe i vendos në malin Ajnejn. Mali Ajnejn më vonë mori emrin Kodra e shigjetarëve, ose mal ka qenë në atë kohë, sepse të thash, niveli nuk ka qenë ky që është sot, por se sot i thonë Kodra e shigjetarëve. Dhe ju tha atyre tekstualisht, siç të tua themi tani. Ju tha, la të brahu me kanëkum, mos luni prej venit tuj. Walau rejtum, të khtafuna ose të khtafuna të tajrë, edhe nëse shihni se po na vinë skifterat me na hongër. Walau rejtum enna dhafirë në lkom, edhe nëse na shihni se kemi fituar, mos luni. Hatta nursi lelekum, deri sa t'ju sjellim dikë që t'ju thot zbrisni prej Kodrës. Si me thonë kjo fjala e pejgamberit alayhis salam, nuk la asnjë pikë hapësire për interpretim. Nëse na shihni se vinë me na hongër korbat, sorrat, mos lëvizni pa ju çu lajm. Dhe nëse na shihni që keni kemi fituar mbi armiqt dhe po ndajmë, mos lëvizni pa ju çu lajm. Udhëheqësi i tyre ishte Abdullah ibn Jahsh radiallahu ta'ala, Zoti qoftë i kënaqur prej tij. Atëherë numri i muslimanëve tham ishte 1300, ikën rrugës mbetën 700. 700 përballë 3000 e sa, domethënë bie 1/3. Por normalisht mënyra se si ata ishin armatosur për zgjedhje që ata këshin bërë për luft, ishte kret ndryshe nga kjo që këshin bërë muslimanët. Pejgamberi sa osem e nda ushtrinë në këtë formë. Muhaxhirët në një krah, në tre qeta, Muhaxhirët, Aus edhe El Khazrej. Pra fisin e Ausit, fisin e Khazrejit, edhe Muhaxhirët, tre, le të themi, si më thonë, tre qeta, ne? Po, legionën, tre legionën. Pra legionët janë të më dha, kurse këtu bëhe fjalë qeta. Okej, legionën, mirë. Vendosin në zemër të situatës, vendosi Hamzën, radiallahu ta'ala anhu, Hamza ibn Ebi Talib. Dhe pejgamberi sa sërem, vendoset diku në fund të ushtris për të parë situatën. Për gjërave interesante, për parë se në fillu, është ngjarja e Handales, radiallahu ta'ala anhu. Handale ishte martu një natë për para. Ishte martu një natë për para. Dhe kur gjohet thirrja që duhet me dal, ngrihet nga shtrati i martesës dhe del jashtë. Dhe ky quhet Ghasilul Melaiketi, ai që e lan melaiket. Pra shkojnë luftë pa u la, nuk doli koha të lahej, sepse dëgjoi thirrjen e pejgamberit alayhisalatu wassalam, ose thirrsin për luftë, nuk i doli koha të lahej dhe e kanë lënë me lajket në Uhud radiallahu ta'ala. Për gjërave interesante, këtë jashtë tematikës tonë, është rasti i Amr ibn Xhemuhit. Amr ibn Xhemuhit ishte plak i vjetër dhe kishte katër çuna. Dhe ata i thonë, bab, se ke për obligim, se ke për detyrë dhe ne do të merrem me këtë punë. Dhe ky ishte
çalonte pak, pra ishte i vjetër në mosh, edhe çalonte. Edhe shkoi të ankohej tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ku erdhi tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha si është puna jote? Sa o pejgamberi Zotit fëmijët duan me mndalu xhenetin. Duan të më ndalojnë xhenetin. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ti je i arsyetuar. Tha o pejgamberi Zotit, duhet që me këtë këmbën time të çal ta shkel xhenetin. Kjo këmba e çal shkelin xhenet, kshu kam qenë. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me ke lejen që të vish. Tha o pejgamberi Zotit, a ta bën një pyetje? Tha po. Tha atje në xhenet do të jemi çal apo do të jemi tamam? Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, do të jesh tamam, në xhenet s'ka kështu. Më thëmë, edhe i boni të këbirë dhe unis. Po kështu dhe babai i Xhabirit, Abdullahi. Një debat familjar me Xhabirit dhe tjatit ti, thot Xhabiri, o bab, ti i arsyetum, e po shkojun, thot jo, o birë, dhe shkojun, po të lejtë sa amanete, thot borgjet e mija janë këto, dhe i tregon borgjet, thot amanet motrat, Xhabiri kishte motra. Abdullah ibn Harami është ai me cilin ka fol Zoti drejt për drejt, siç ka treguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe ka thënë Xhabiri radhiyallahu ta'ala anhu se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kam parë me lajket që i bënin hije mazdekis Abdullah ibn Haramit. Dhe me të varros, mas varrimit është shfaq për para Allahut, Zotit gjithësis. Edhe i ka thënë, cila është dëshira jote? Ka folë Allahu me të pa perde, drejt për drejt. Ka thënë, cila është dëshira jote? Tha, o Zot, kam vetëm një dëshirë, të më kthesh edhe një herë në dynja e të vritem prapë. Zoti e pyeti, a ke dëshirë për dëshirave të xhenetit? Çfarë do në xhenet ti çka? Ai tha, duhet të kthehem edhe një herë në dynja. Sepse shahidi, ai që vdes shahid, përjeton prej mirësive dhe begative dhe nderimeve në atë botë që janë pa imagjinueshme. Për këtë arsye pejgamberi sa se më ka thënë, s'ka njëri që vdes dhe futet në xhenet që dëshiron të kthehet më në këtë botë. Pra nëse dikush vdes dhe shpirti i tij shkon në xhenet, edhe me pas për ta pyetur, ke qiftesh një herë në dynjë ose ke lënë kalamojt, ke lënë gruan, në të qapur ty për shembull dhe kështu. S'ka njëri që vdes e dëshiroi të kthehet më në dynjë për zdyti përveç dëshmorit. Për shkak të asaj që sheh nderimi që i bëhet atij mas tekës e kur futet në xhenet. Prej gjërave interesante që ka është pejgamberi sa sem në Uhud këthen 8 sahab, i këthen mrapsh, nuk i pranon. Kush ishin? Usama ibn Zeid, Usaid ibn Dhuhejr, Zaid ibn Thabit, Zaid ibn al-Arqam, Arabe ibn Aws, Amr ibn Hazm, Ebu Sa'id al-Khudri, Ebu Sa'ad al-Mundir, Sa'ad ibn Arabe, pranon Bera ibn Azibin, që e këthehu në Bedr, dhe këthen mrapsh prap Abdullah ibn Omerin. Pra situata e fëmijëve dhe se si ata ishin edukuar për ta dashur ahiretin dhe për ta dëshiruar shahidllikun. Kapën e fëmijëve. Prej gjërave që janë interesante, mblidhet para se të filloj lufta Sa'd ibn Abi Waqas
dhe Abdullah ibn Gjahsh. Edhe dhe i thonë njën i tjetrit, se ky momenti, momenti para se me fillu lufta, është moment që pranohet çdo dua. I thonë njën i tjetrit, hajde të bëjmë dua. Njën i bëndë dua, tjetrit thoshtë amin. Thot Sa'd ibn Abi Waqqas, o Allah o Zotim, ma mundësot që të përballem me një që është më i forti i tyre dhe më trimi i tyre, e të luftoj e të më luftoj, e në fund fare ta ekzekutoj, e ti marë çfarë ka. Thot shoku i ti, amin. Thot tani do të bëjnë dua, thot o Allah o Zotim, ma mundësot që të takoj një nga më të fortet e tyre dhe më trimat e tyre, ta luftoj dhe të më luftoj, po të më vrasja i mu dhe në vdes dëshmorë. E aji, prej sikleti që dhe japë në dy luftim, mas vekjes në fjalë, të më shpoj sytë, të më presi hunën dhe veshtë, e të nesërmen, kur të vite këti, ti të më pysësh mu, dhe të më thush, qa ka nëdhë me sytë e tu, me veshtë e tu dhe me hundën tënde, dhe unë them, o Zotë, këto ka nëdhë, se unë kam luftu në emrin tatë dhe për profetin tëndë. Të nesëm të ndodhi kjo. Dhe thotë shoku i tij edhe ky amin dhe futën në luftë. Dhe kështu ndodhi faktikisht. Sa'd ibn Abi Waqqasit, i ndodhi ajo që kërkoi, dhe Abdullah ibn Gjahshit, që ishte dhe udhëheqësi i kodrës, i ndodhi ajo që kërkoi. Thamë, morën një goditje faktikisht muslimanët me këthimin e munafikve mrapsh edhe me ato dyshimet që mbollën në mesin e besimtarve. Për gjërave interesante që ka ngjarja e Uhudit, se të dyja palët në këtë ngjarje kanë marrë gra me vete. Muslimanët kanë marrë, ka prezentu nëna e besimtarve, ka prezentu Ummu Atije, ka prezentu Rebi bintu Muawad, dhe vinin për të mjeku plagët e të plagosurve, ose për të ju dhonë ujë aty në që janë duke dhënë shpirt. Kjo është e detyra e tyre. Ndërsa ata i mernin dhe i vendosin fund të ushtrisë, në mënyrë që ushtari mos mendon të kur më u këthy mrapsh se i bide që gratë ti ishin pengësi më tënë. Këthimi i munafikve mrapsh shkon si lajmë tek i dhujtarët, dhe kjo atyre ju dha forcë, ju dha fuqi, se morën vesh që 1/3 ushtrisë ka ikë dhe më shumë zemër. Para se me fillu lufta, pejgamberi sa sem dua, përkushtohet në dua dhe në lutje. Para se me fillu lufta, ka ra shi, i ka zonë gjumi, dhe masi i ka zonë gjumi, i ka zgju shiu i letë, njësoj si që ka ndodhë në Bedër, në luftën e Bedër. Pejgamberi sa sem thamë, në mes të ushtrisë vendosi Hamzë, si strateg që ishte. Në të majtë të ushtrisë vendosi Mundhir ibn Amrin, dhe në të majtë të ushtrisë vendosi Zubejr ibn Awamin. Ndërsa në malin Ajnejn, tam vendosi Abdullah ibn Gjahshin, bashk me 49 të tjerë. Pra situata ishte e kopsitur mirë. Malin e Uhudit e kishin mrapa që do të thotë si godiste do të njëri. Kodra e shigjetarve që ne i themi sot ishte, le të themi, mes tyre dhe Medinës. Pra nëse do të themi Uhudit tani është mas meje, i bjerë, si me thonë, në këtë krah këtu tjetë kodra e shigjetarve. Këtej pastaj ishte Medinja, ishte e pa mundur që ata të vinin këtej. Ata i kishin i dhujtarët vetëm nga i kra, nga ky kra, këtej për para. Në mes në qendër vendos Hamzën, sepse Hamza ishte, do të shofim, pak më poshtë,
se ishte Hamza. Kraun e majt vendos Mundri ibn Amrin, i cili ishte një luftëtar i paepur, dhe në kraun e djath vendos Zubair ibn Awamin, i cili ishte si dilte kush përpara, radiallahu ta'ala. Ndërsa në Kodër vendosi Abdullah ibn si thashun Abdullah ibn Jahshin, jo, Abdullah ibn Jubeir ibn Nu'manin. Abdullah ibn Jahsh është ai që boni duan me Sa'd ibn Abi Waqasin, ndërsa Abdullah ibn si tham, Abdullah ibn Jubeir ibn Nu'man ishte ai që u vendos mbi Kodër, që ishte edhe udhëheqësi i 50 shigjetarëve, të cilët pejgamberi sa selam u ala me tekst të qartë, u ala me tekst të qartë. Pejgamberi sa selam shpërndau flamujt. Një flamur ja dha Mus'ab ibn Umejrit. Një flamur ja dha Mus'ab ibn Umejrit. Pse? Sepse një nga flamurit e Mekës e mbante fisi i tij, Beni Abdiddar, që prej tyre në Uhud kanë hik 7 udhëheqësit njëri mas tjetrit. Pra ata u shumë si fis kur i thonë. Më i rëndësishmi kishte humb jetën në Bedër, kishin mbet edhe 6 të tjerë. Edhe ata e kishin ndarë mendin me fjalë për Uhud, mirë po, do të vi pak më mbrapa, e merr flamurin i pari, e Han Hamzaj, pra me kuptimin nuk e la fare me bërë asgjë, ja nisi nke shpatullë edhe nëzori te për te i shpatën, pas ta e mori tjetërit i vërsullit Zubair ibn Awami, e merë tjetëri Ali ibn Abi Talibi, e merë tjetëri, dhe më thonë, u shfarosën, e rëndësishme. Dhe anash, pejgamberi sasem, vendosët dhe dy flamujt e tjerë, edhe ta ishin orientuosit e muslimanëve. Prapë anash në gjarjes. Hamza ibn Abi Talib, radiallahu ta'ala anhu, në Bedër ka vrarë Ta'mije ibn Adi ibn al-Khijar, si më thonë të parin e një shpije në Mekë. Thotë, më tha, Wahshiu të regon. Wahshiu ishte sklavë. Më tha, thot, zotnia im, nëse ti e vret Hamzajn, je i lirë. Dhe unë, thot, shkova vetëm për këtë qëllim. Pra, zboj luft, unë kisha sytë vetëm tek një person. Ky ishte Hamzaj, radiallahu ta'ala, në zotë i qofti knaqër, prej ti. Hamzaj, radiallahu ta'ala, në hudë, ka luftu me dy shpata. Thot, kër e niste reshtin, e mbaronte, i shkojte deri në fund. E kuptojte që kishte dalë në fund, kthehej edhe i herë mrapsh. E kështu, këtë punë bënda Hamzaj, gjatë gjithë kohës. Thot, Wahshiu, thot, unë vetëm sytë të ka i kisha dhe habitesha. Dhe Hamzaj, gjatë gjithë kohës, thoshte, Ene esedullah, jam luani Zotit, se kështu e kishte quajtur pejgamberi sa sem Hamzajn. Thot Wahshiu, thot derisa në një moment, thot e pash, që po merte kra, dhe po shifte situatën, thot në atë moment, e mora, thot, shigjetën, shtizën time, dhe e angula, thot, tej për tej. Mirë pa, i thot, prapu qu dhe mvuri re, dhe mu vu më bas. Unë prita njërë të tashof, sepse goditje imi ishte të vdekje për urse, a i ra. Kure pash që ra, unë shkova në qadrë dhe zdola më. Ju e dini pastaj, ka artë të pejgamberin sasem dhe ka pranu islamin. Dhe i ka thonë pejgamberin sasem, ti e vradhe Hamzajn? Ka thonë po. Pejgamberin zotë, ka nodha jo punë. Ka thonë pejgamberin sasem, nëse ke mundësi mos me të pa, boje këtë gjë. Nëse ke mundësi mos me të pa, se ky ishte bërë musliman më. Nëse ke mundësi mos me të pa, bëje këtë gjë, dhe thot, nuk i kam dalë më për para pejgamberit sallallahu alejhi dhe sa ka ndru jetë pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Le të vim tek ngjarja. Fillon lufta,
dhe Zoti i Madh kishte premtuar, pra ju kishte premtuar besimtarve, se do të keni ndihmën time dhe do të keni 3000 melajke me ju. In tasbiru wa tattaqu, nëse ju tregoni të durushëm dhe i friksoheni Zotit, do t'ju vinë 5000 melajke, nga 3-5. Tregon Sa'd ibn Mu'ad radiyallahu ta'ala, thot, gjatë gjithë kohës kam parë pranë pejgamberit sa sem dy burrat me rroba të bardha që luftoheshin për të. Pra melajket erdhën dhe filloi lufta dhe pa marru shumë kohë, muslimanët filluan të mbledhin plaçkën e luftës. Filluan, marroi historia, domethënë shumë shpejt. Të gjitha legjionet ai vllai quaj legjione, jo çeta, të gjitha legjionet armike u futën luftë përveç çetës së Khalid ibn al-Walidit, i cili strateg lufte nuk ka humbur asnjë luftë, edhe kur ka qenë jo musliman, pa edhe pasi u bë musliman. Ai i thot aty në të vetëve, nuk du të humb as jetën time as jetën tuaj, thot, se kjo luftë është e humbur. Prandaj thot, o presim derisa të mbaroj, po pse të humbim jetën kot? Që parasysh ta shofësh shpejt. Dhe kështu bëri, nuk u fut fare në luftë. Derisa i çohen kundër, si më thonë, 50 që i qohën kundër kujt, Abdullah ibn Gjubejrit. Si thamë si këtë emin, Abdullah? Ha? Abdullah ibn Gjubejrit në Numan, Allah shëble. Dhe i thonë ato, tregon, tani tregon gjarin Beraja. Beraja ishte lejuar që të fuste dhe tregon gjarin. Thotë, kur fillun njerëzit shpërndajnë, të marrin plaçkën e luftës, i thonë, kam baru. Dhe ju thot këtë tekstualisht, o njerëz thot, a e mani mend se pejgamberi sa se më në tha, edhe nëse në hanë sorët dhe korbat, edhe nëse fitojmë, thanë ata, po maron gjithë shka, edhe e lanë kodrën, zbritën, dhe mbeti aty, Abdullaj, dhe 15, dhe 14 të tjerë, pa gjithësejt 15 mbetën. Khalid ibn al-Walid pa ngjarjen, çfarë bëri? Ka dy mendime, thotë, një mendim i ka rënë rreth e qarku Uhudit. Dhe kjo qëndron, po për mendimin tim është e largët pak, se mira rreth e përqark Uhudit minimalisht duhet një orë. Po për një orë kishte mbaruar gjithçka, lufta pothuajse kishte mbaruar. Ka një mendim tjetër që thotë është futur në kopshtet e Medinës dhe ka ardhur direkt. Dhe kjo është më saktë se ka qenë shumë e shpejtë situata. Ka qenë shumë e shpejt situata, e rëndësishme. Hyp mbi kodër, ai luftojnë këta që kishin bet, pos ishte pa mundur dhe futen në bas muslimanve. Në bas tyre. Prej njerëzve që kanë, ose prej këtyre ngjarjeve interesante që kanë ndodhë, është baba i Hudhejfes, se kishte emrin Husejl. Edhe një tjetër nuk i kishte leju pejgamberit sa sem që dalin në Uhud se janë të vjetër, rrinin Medinë ju. Edhe këto tani duke fol me njën e tjetërit. Po si s'na vjen zor neve, nga kjo botë na ka mbet aq sa mund pi një gomar ujë. E po na dhim se tjeta sa mund pi një gomar ujë, ajt morim shpatat të dalim. Dhe dalim këto dhe futen mesin muslimanëve. Muslimanët nuk e dishin që këta kanë ardhur në luftë. Dhe i plaku i parë të një arrova emi, sa futet me njerë, plakosit dhe vdes. Kurse babaj Hudhejfes vazhdonte. Kur ndodhi që këta u futen nga mrapa, ndodhi ajo hutia, ndodhi, si me thënë, se u përzin rjeshtat, tani nuk po kuptonte kush po luftonte, kë po luftonte. Kur unë shrikët që kishin largu, po thuajse, panë që muslimonët undanë dy pjesë dhe ishin mest, u këthynë edhe njerë në basë. Dhe aty pastaj nodhi
si më thënë, ajo situata u ndru komplet situata, dhe pejgamberi sa se mbetet vetëm me 12 veta, të cilët e shoqërojnë pejgamberin sa se derisa ngjitet në një vend lart Uhudit. S'kishte mundësi pejgamberi sa se më ngjit bëhet njëri mbi ta kështu dhe hypen pejgamberi sa se dhe e rrethojnë pejgamberin sa se dhe vritën 7 parët, pastaj futet qëndron me pejgamberin sa se Ebu Talha, Saadi edhe Ziyad ibn Sukejn. Ky i fundit vetëm mbetin vetëm dy me pejgamberin sa se 3 Ebu Dujania, Talha edhe Saadi. Dhe situata ishte e nder derisa dëgjohet një zë në mesin e tyre që thotë Kutile Muhammed, është vrarë Muhammedi. Thuhet që këtë zë e ka thënë shejtani për të fut edhe më shumë huti në mesin e besimtarëve. Aty pastaj kur dëgjohet kjo fjala, një pjesë e ushtrisë muslimane e lën fare luftën, ikën për në Medinë. Duke menduar se i lojtarët do të drejtohen tani në Medinë, vdiq pejgamberi sa selam, do të drejtohen Medinës. Pjesa tjetër bjerë në huti dhe rezultati gjithsa ishte 70 sahabe ndruan jetë, radiallahu ta'ala. Faktikisht, rezultati kësa ishte mos gjimi i fjales për jamen, sa se për nejse. Letëdim pap të një ngjarje tjetër, thot, kur vendosen ushtritë për balë njëra tjetërës, qohet njëri për e tyre që quaj Siba dhe thot, ka në i burë që për balët në mu, thot Hamza po, dhe del Hamzaj, radiallahu ta'ala në. Dhe i thot, jeb në en marë, i pëthret në emër të nonës, po ti thot, do mu për balë me Zotën dhe me dërguarin e ti, salasrem, dhe thot, juhudh, siluani, asaj pres, dhe në moment e nda, janë ndau kokën nga trupi, në moment, dhe më thonë nuk u vonu as pak edhe u që Hamza në komë, si kur s'ka ndonë as i gjo. Qohet për tyre, Talha ibn Talha el Abderi, që konsideroj një o më të fortët e idhujtarëve. Kur thota i kush në del mu për para, pati një loj strukje, qohet dishepulli Zubair ibn al-Awami. Thot po, gati, me zipot presim. Thot transmetuesi vetëm me një goditje. Pastaj filloi lufta. Kto ishin ca gjëra kështu anësh, domethënë që mos na kaloheshin. Okej. Çfarë ndodhi me babain e Hudhaifës që u fut në luftë pa leje dhe u përzin punët? Nga që u bë pluri ma dhe situatë vështirë, nuk e dalun këto që është babai i Hudhaifës edhe i vjen 3-4 muslimanë e vrasin. Dhe Hudhaifja që bërtise nga krahu tjetër lejeni se është babaim. Kur këta e mojnë vesh që ishte baba i kishte marru punë. Tani pejgamberi sa selam po pretë se çfarë qëndrimi do të majë Hudhaifja nga kjo lloj situate. Ai tha vetëm një fjali, jaghfirullahu lakum, ju falë të Zotit, tha për atë që bëhet. Po situata lufta një ke përësysh, si që ndodhi më atë sahabiun tjetër që në Bedër e vranë musliman, pa dashi. Pra ndodhë, në luftë kjo ndodhë. E rëndësishme, prej tyre u vranë 7 vjetë, 69 faktikisht, se i 7 vjetë i shpëtoj. Kush ishte kjo që shpëtoj? Ishte Wahb ibn Omejr. Kjo faktikisht e plagosën te për te dhe e lan për të vdek. Dhe ishte, po i pëlqenti kjo që u dukte si i vdek. Kalon njëri prej ansarve aty e kuptoj që kishte jetë, ja kaloj thot shpatën te për te. Prapë s'kishte vdek.
pastaj shpëton, e morën ato të plagos, e morën me vete, shkon Mekë, shërohet plotësisht, më vonë bëhet musliman. Don Allah, çdo. Çandën der xhenemit, pastaj thot ajta, ai të futën xhenem. Amr ibn Uqaysh do të pranonte Islamin. Mirë po kishte një kamat për të vjelur, edhe e dinte që po të bëhet musliman s'ka më kamat. Edhe çfarë thot? Thot shkojnë në Medinë, mor kamatën të pranoj Islamin para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe niset për Medinë. Kur shkon në Medinë, pyet atje, ku është filani? Thot, ka ikë në luftë. Oh, thot, po filani, gjithë thot që ky kishte për të mbledh parët. Thot, ka ikë në luftë. Thot, po filani, thot, ka ikë në luftë. Po thot ky me vetën vet, po unë ç'bëj këtu? Po ikë thon në luftë. Ky shkon në atë momentin që ishte situata e nder, edhe i thon musliman, o filani, thon, këtij Umejrit, mos u fut sa është keq puna. Jo, thot, unë, thot ky unë për këtë punë kam ardhur. Edhe futet, edhe plagoset. Nëse e morën me vete pastaj, edhe i shkon njoni nga këta dhe e pyet. Orë, thot, atë bëj pyetje, thot, po. Thot, a ke luftu, thot, për inat? A ke luftu për gjak? Për gjak në tatë, me fjelfisin tatë? Thot, apo ke luftu, thot, i zemëruar për Allahun dhe për dërguarin e ti? Thot, kjo jo, thot, kam luftu i zemëruar për Allahun dhe dërguarin e ti. Ska nuk dy tërë ditë, ndronë jetë, mas Uhudit. Radiallahu anë, sot i qoftë i knashur prej ti. Atë historinë e Abdullah ibn Haramit e tham, që ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, me lajket i bonin hije, e përmendëm. Duke qenë se, dhe më thënë, situata ishte ender, dhe dyshimi se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është vrarë, këtu erdhe ajo që po kërkojsh ashpar, Kabi ibn Malik, radiallahu anhu, dalon në mesin i njerëzve pejgamberin alayhi salatu selam. E kanë pyetur ato si e dallova, thotë dallova nga syt, se ishte pejgamberi sasem me parzmore komplet. Thotë dallova nga syt, ky nga gëzimi tani vërtet më të madhe. Thotë o musliman, pejgamberi sasem është gjallë. Kur thotë kjo musliman, pejgamberi sasem është gjallë, mlidhen disa muhaxhir dhe ansar afër pejgamberit sasem dhe e ngjon fjalën, ky që po i kërkojsha emrin, Ubej ibn Khalefi. Dhe ky tani thot, la në gjotu in në gjote, shpëtoj unë, po shpëtove ti. E mani me këtë shprejen, kush e ka përdor? Këtë shprejen. Në Bedrë, kush e ka përdor këtë? Ha? Bilali, me të zotin e ti që e nëzitën shkret tirë, i thoshte, la në gjotu in në gjote. Po pra, edhe ky. Edhe ky thoshte, lanë në xhotu në xhote. Si më thon, s'kam për të shpëtuar, po shpëtosh ti. Do të thon, vdeksha un, po shpëtove ti. Edhe thotë, jo më sa sem këtë malini mu. Këtë thot, malini mu. I thonë pejgamberi Zotit, ti je i lodh, je i kput, gati se sa nuk të duket të ratë fikt. I thonë pejgamberi sa sem, thon pi diçka, edhe dil për balë ti, thot për jomë e sësëm nuk ka nevoj. Edhe për balët më të. I thot a i, kam rëta pi gjakun, i thot kujt për jomë e tali selam. I thot për jomë e sësëm, gjaku jot ka fillu të rjevi, edhe i gjumë. Edhe e kap mund fyt. I mblidhen ata shokët e vetë dhe a heqin, mirë po nuk i pushoj gjaku dhe i sa ndroj jetë Mekë. Situata si që tam u bë shumë enderë, do më thonë, të vdekurit në përkëm, pluhuri ngritur, këta pastaj që u distancuan në një rëst u hudit, dhe e rujtën pejgamberin sasem që mos shifej. Sepse pejgamberin sasem i tha Kabit hesht, i tha hesht, mos fol, pra mos bërtit që është pejgamberin gjallë. Sa të qetësoj situata. Ngrihet e Busufjani dhe thot, sot fitoj Hubejli. Hubejli ishte një nga idhujt e tyre,
sot e vram Muhammedin Ibn Abi Quhafen, Ibn Abi Quhafen dhe Omerin. Thotë jam se mos ju përgjigjni, sa të qetësojtë situata. Ai thot prap, a'la al-hubal, Hubejli fitoi sot, Hubejli idhull i Mekës. Thotë pejgamberi se përgjigju, Omer. Thot Omeri, Allahu a'la wa ajal. Allah është më i larti dhe më madhështori. I thot ky dhe një herë, ku e keni Muhamedin, i thot, se ishte hap lajmi që ka ndryer. Ku e keni Ebu Bekrin dhe Omerin? Thot Muhamedi është gjallë, sallallahu alajhi wasallam. Ebu Bekri është gjallë dhe unë Omeri po të flas. I thot ai, kjo është me Bedrin. Ju na vrat dhe ne ju vram. I thot Omeri, ka dallim. Të vdekurit tua janë xhenem, nërsa të vdekurit tanë janë xhenet. Thot për jo me sëse mblidhuni, mblidhen. Dhe fillon të organizohen muslimanët, tani sepse fillon undan prap. Dhe në momentin që fillon dhe ndahen gjërat, ata mblidhen edhe largohen. Dhe i thonë për jo me sëse takohemi prap. Thot për jo me sëse në përmjet Omeri, thot takohemi prap. Normalisht me të mbaru lufta fillon edhe të mbledhin njerëzit, njofin njerëzit e tjerë e tjerë. Prej gjërave që kanë ndodhë është historia e Enes ibn Nadrit, radiallahu ta'ala anhu. Enes ibn Nadr nuk prezentoi dot në Bedr, se Bedri nuk u morë forë seriosisht karvani, 300 veta marrin punë me i karvan. Dhe kur mori vesht Enes ibn Nadr, gjagjaj Enesit, gjagjaj Enes ibn Malikit, tha o Allah zotim, po të ma mundësosh qoft edhe njërë të vetme, ti jem luft, edhe ti ke për ta pa o zotë se qa do të bëjun. Edhe Nuhut, kur nodhe kjo për balja e parë, dhe muslimon të ndanë, dhe u futën, si më thënë, mes ty ushtrive, Enes ibn Nadr bënte të kundërt në asaj që bëshin tjerët, dhe i thot dikush, Medinja është këtej, kujtoj se ka ngatru rrugën, i thot, Xheneti është këtej, Pasha Allah unë njerë në Xhenetin nga ky krau tjetër. Dhe vazhdoj, dhe Enes ibn Nadr në ka njoft motra e ti, për shkakt një nishani që kishte në thua, për ndryshe trupi ti, ishte sakatuar i gjithi, radiallahu ta'ala, anhu. Për gjërave interesante që ka ndodhur, është se, kur kthehen, dhe njerëzit pystin për të vdekurit e tyre, i thonë një gruje, fëmia ka ndru jetë, ajo bën pytjen si është pejgamberi, a është gjallë, i thonë është gjallë pejgamberi sëllëm. Pasta i thanë për vlajnë, pasta i thanë për burin, dhe kure ka pa pejgamberi sëllëm, tha, kullu musibetin dune ke gjellel, ja Rasulullah. Tha, gjdo fatkesi, për derisa ti e gjallë, s'ka pesh. Pra, halli i saj, dhe sikleti i saj ishte pejgamberi, sallallahu aleyhi wasallam. Ziad ibn Sekan është një nga ata tre sahabe që qëndruan me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, me Talhan edhe me Saadin, dhe ka ndruar jetë tek këmbët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Abu Dujana radhiyallahu ta'ala anhu, kur s'kishte kishte mbet vetëm ai aty me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e mbuloi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam me trupin e tij dhe gjithë shtinzat dhe shigjetët armikëve kanë nërën mbi shpinën e Ebu Dujanës, radiallahu ta'ala, Zoti qofti kënaqur prej ti. Një ndër këta që ishin afër pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka qenë dhe Rafi ibn Khadij, radiallahu ta'ala, ishte i vogël dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e pranoi sepse ishte shigjetar. Dhe Rafi ibn Khadij, duke mbrojt pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, i vjen një shigjet armiku dhe i ngulet mund mes gjoksit. Dhe i thot pejgamberi sa sem, i thot pejgamberi sa sem, Rafi jot, i thot do të aheq, thot shigjetën, po do të mbes, i thot, ajo, si më thënë, vula e saj, po ti je prej dëshmorve, edhe nëse jeton. Dhe ky ka qenë, ky quhet shahidi gjallë,
Pra pejgamberi sa se ka ndru jetë në kohën e Muawijës radiallahu ta'ala anhu. Ky Raf ibn Khadij ka ndru jetë në kohën e Muawijës radiallahu anhu, por dëshmin e dëshmorit e ka marrë me gjallëmënin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I qahet pejgamberi sa se tëmthi, pra pëson qarin tëmth, i thyhet nofla dhe i ngulet parzmorja në nofull. Dhe kërë e kanë pastru, ka fillu të rrje dhe gjak. Dhe gjaku i pastri, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka rënë tokën e Uhudit. Dhe ka fillu Aliu radiallahu ta'ala ta pastroj. Mi po thotë, kur i hidhësha ujë, shtohej gjaku, se kështu është me plagët. Thotë, situatën e pa Fatimja radiallahu ta'ala anha, tha malini mu, mori një robë e dogji, dhe hirin e robës e vendoste të këplagët e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe hiri e naloj gjakun. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kefe jeflahu qaumun shajju ra'sa nabiyhim. Si mund të ketë shpëtim për një popull që të kanë çarë profetin e tyre, kanë plagos profetin e tyre, e Zoti i zbriti, lejse leke min el emir shej, nuk të takon ty të flasësh kështu. Shpunë e Zotit, është punë e Zotit. Pastaj pejgamberi sa se më tha, Allahumma gëfir li kohumi fe innum la jalemun, o Zot fali, se nuk e din ata se që janë duke bërë. Po, është lutë për falje. Ka zgjatë kjo, deri të shtunë, dhe më tonë lufta ka qenë për ditë shtune, në muajnë Shawal, e thamë, në muajnë Shawal, dhe ka zgjatë deri në darkët, kur ka rënë dielli, është qetësu situata, dhe pejgamberi sa sem ka fillu të mledhi njerëzit e vdekur dhe tifusin varë, dhe pyste, kush është më i ditur me Kur'anin, dhe vendoste atë të parin nga ana e kiblës, pastaj vendoste tjetrin e kështu me radhë, dhe si që ishin njerëzit gjithë kthehen në Medinë në darkët. Dy palë u knaqën. Ata që u knaqën ishin hebrejt, me cilët do të kemi shumë shpejt një histori tjetër, dhe u knaqën gjithashtu munafikët. Edhe thoishin, a nuk ju thamë më shkonin luftë, po të kishin nejtë Medinës, do të kishin vdek njëri. Edhe këto i ka pasqyruar Allahu Xhelu Xhelalu në surën Ali Imran, i kenë surën Ali Imran 121, 122, 123, 124, 125, ajete që flasin vetëm për këtë ngjarje. Pyet pejgamberi sa sem ku janë vendosur i dhujtarët. I thuhet janë vendosur diku matan Medinës në luginën e quajtur Hamra u Esed. Pejgamberi sa sem urdhëron të gjithë ata që kanë qenë në luftën e Uhudit dje të shtunën, edhe të plagosurit, si që janë gjithë duhet nisen edhe njëherë drejt Hamra u Esed. Dhe nisen. Afër tyre të dielën në mëngjes, kalon Ma'bed el-Khuzai. Edhe e pyet Ebu Sufjani, thot, kemi në haber nga Medinja? I thot Ma'bed el-Khuzai, në atë ku ishte i dhujtar, mirë për ju çfarë do t'ju gjej. Thot, e pse? Thot, janë nisë edhe njëherë nga Medinja. Thot Ebu Sufjani, le të ngrihemi dhe të ikim pa na zënë se këtu është ndryshe situata. Shkon pejgamberi sa sem në Hamra Esed, e gjen vendin e boshatisur dhe qëndron aty ditën e diel, ditën e hënë, ditën e martë dhe ditën e mërkur kthehet në Medinë. Normalisht kjo ishte si ngjarje me ca shkëputje që janë bërë gjatë ngjarjes. Për gjërave për shkak ka kemi historinë e namazit. Vjen Omer radiallahu ta'ala anhu, sa kishte përëndu dielli. Tha, Zoti i shkatrovë qafirat, me zore kapa, namazin e i këndis, para se me përëndu dielli. Tha, pejgamberi sa se me dhe ne se kemi fal. Edhe ne nuk e kemi fal. Fali i këndin, akshamin dhe jacin. I këndin se ishte e para, akshamin si ishte në fund kohës, edhe sahyri, jatsia.
dhe këtu pastaj ka gjëra që ne mund të shohim tek analiza që do e bëjmë inshallah taala. Mirë, do të bëjmë një analizë inshallah ngjarjes, por që ishte një mësim i madh për musliman, se Zoti ua kishte kushtëzuar ndihmën dhe suksesin me dy kushte. Cilat ishin dy kushtet? Sabri dhe takuaja. Në momentin që humën sabrin dhe kundërshtun pejgamberin alayhisalatu wassalam, ndodhi ajo që ndodhi. Për të qenë kjo që ndodhi mësim për brezat deri në ditën e kiametit. Me urdhrat e pejgamberit alayhisalatu wassalam, me urdhrat e Zotit nuk mund të lozet. Dhe nuk mund të bëjë njeriu lojra. Është ndryshe o vëllezër kur njeriu gabon se gabon. Dhe është ndryshe kur njeriu arsyeton. Pra, njeriu e bën një gjinof, e bën një gjinof. Për shkak të punës, për shkak të vështirësisë ekonomike, për shkak të pasionit e kujtëzion e tjerë e tjerë. Dhe e bën gjinofin. Kjo është një problem. Problemi është kur njeriu arsyeton gjinofin dhe thotë, mëse s'ka gjose kshu kshu. Mëse s'ka gjose ka dhe i mendim tjetër. Ndërkohë që është i bindë që është në haram. Kjo është problem shumë i madhë. Arsyetimi i mëkatit është shumë problem. Bërja e mëkatit është një problem. Arsyetimi i mëkatit është dyfish problem. Dhe ata cilët kundërshtuan urdhën e pejgamberit sa në Uhud, e arsyetuan mëkatin e tyre. Nuk ishte thjesht gabim. Ishte arsyetim. Sepse çfarë u thaj? Tha, mos se kështu nga ka thënë panasje dhe lajmë. Jo, e kam baru, ne du të shkënë të fitojmë edhe nese, që po fitojmë gjithë tjerët. Pra, e arsyetuan. Pra, nuk ishte tjesht një gabim, jo dukë si kur maroj dhe ikën, dhe si kujtoj dikush. Dhe kjo është dalimi mes bërit një gjunaj, apo një mëkati dhe arsyetimit mëkatit dhe gjunaj. Mirë, inshallah taala do të ndalemi prapë tek kjo ngjarje, tek ato mësimet më shumë, sepse ngjarjen e lexoni nëpër libra, e keni nëpër libra, dhe unë prandaj kam zgjedh ato gjërat më pikante të ngjarjes, po faktikisht urtësitë dhe analiza është ajo që neve na intereson më shumë se sa thjesht, më thon, ngjarja se si ka ndodhur. Lut Zotin më të na falet, na mëshiroj. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.